Yeah! Shkojna proper një interview për dëshmonat e mi. Kush ma ka i notin, ma pifshin kej. Limonov. Motherfucker. Qyre me shka i thamon e juve more moronat e kompit. Për njerës që na shajn, kuj po i plaskoll. Na bëj muzik zemër, nuk bëj muzik pazoll. A dani me dit me shka rridoni me rëbulosha. Je shok, unë jom rrit me gjenemin. Ka thon qokin ta prishin, ta zi problemin. Ej shoki, te buketonu t'i si tutna. Një kushodoni më rëbulash. Skom shka me pop, se kur kuj nuk i tutna. Unë jom trapojani i rritu në pëllustro. A ki qep me dit shfatipi jam, nije. Për ata tipa që se din, unë jom gjys pe jon. A da me një unë juve shka e baj bulasha. Për do bulasha, koktasha, kuku për tarin zasha. Veç mos që pasha, o vasha, që kum shëndu ngulasha. A da me një shka i tham femnës ta në bulash. Kuj e lokom, koke onik së kërën. Kur të mponi mu rrug, qish ma bani. Që po vjen a i baba me 400 a i duka. Që rëpitha shka për i than. Kini i në kry e qini nonën e juve, mërsh. Se po bojnë shumë shpistje, shumë muhalife. A dashim kjarëmi, dërgje karim ative.